Mirdita, programi myri në emisionin ton, quhet. Ju dërgojeni, ne e botojmë tregimin tuaj në kanalin ton. Mirëmbrëma të respektuar, po ju paraqesim historin e radhës që bëhet fjalë për prindit e mi të cilët me mikun e afërm e banin. Unë jam një çik e moshës që e ka kuptu se çka është jeta. Më kujtohet dikur kur prindet e mi punonin tër ditën dhe merreshin me bujqësi si gjithë banorët e fshatit, se nga ajo punë jetonim dhe duhej që të siguronim ushqimin për ne të gjithë. E di që qoheshin heret në mëngjes, bënin ushqimin gati si për ne që rrinim në shtëpi, se pari se për ne kishin më shumë punë të na siguronin ushqimin, se për vete mernin çfarë do ju qëllonte në shtëpi. Herë mernin një qyp me kosë dhe pak bukë të ftoftë dhe ashtu iknin dhe punonin tër ditën. Kur vinte koha të vinin në shtëpi, se ikne dita dhe ato nuk e kalonin kohën kot, edhe gjatë kohës që vinin në shtëpi, i ngarkonin kuajt me drum, që të kemi ne për dimër, që mos të kemi ftoftë si dhe duheshin drum për zirjen e ushqimit. Kjo situatë zgjati diku derisa unë i mbusha vitet dhe gjeta një punë të mirë në qytet sa që na e zbukuroj jetën tonë familjare. Personi ku unë isha tu i punu ishte një njeri shumë i mirë dhe kishte vetëm gruan dhe të tjeret kishin dalë jashtë shtetit me familjet e tyre. Ky njeriu ku punoja ishte shumë i moshuar, por kishte një dyqan të tijin që deri atëherë kujdesej me gruan e tij. Mirë po, gruaja mbasi ishte e moshuar nuk shkonte ma në punë. Po thuj se ma la mua në dorë tër punën çfarë donte dyqani. Në fillim më mësoj se si duhet dhe të shehtat e punës që të jem e sukseshme. E pa që edhe mua po më este puna, mirë dhe bile kisha më shumë njerës që vinin blinin në dyqanin, si arsy ishte se isha e rregullt dhe ndihmoja shumë, si me këshilla, ashtu edhe me sjellje. Ti me tha ke le për këtë punë dhe je shumë komunikuse që e don kjo zanat dhe të këshilloj që ta zgjerosh më shumë dyqanin e të kesh mallra edhe më të lloj-llojshme dhe më tepër. Ashtu veprova dhe me një herë nisi suksesi i radhës. Tani me duhej edhe mua dikush të më ndihmonte, se nuk ja arrija vetë të gjitha. Në ndihmë thira vllain dhe pse sa po kishte mbushur 19 vjetë. E dija që ati i ecën puna, se është shumë komunikus dhe pontor. Puna na ishte mirë dhe gjithë një e më shumë kishim të ardhura nga puna që bënim. Shitësi me parëshem në tha një ditë, që tani e ke pagu tër atë malë që ka kenë kur ke fillu, dhe ajo qëfar ka në dyqan është e jotja, dhe unë s'du pjesë nga ajo fitesë, vetëm një qera të vogël për vendin ma jep, e jo ma shumë. Isha shumë e lumtur se s'kisha nevoj të paguaja shumë qeran. Biznesi u zjerua edhe më shumë dhe unë si ndihms mora edhe prindit e mi të cilit ishin të moshuar, por ndihmonin disa
unë të lehta. E kishin me vullnet se e shishin që ka të ardhëra, që ishin të mirë dhe s'ka nevoj ma të shkolin në fush të meren me bujqësi. Shihja të qeshrat në fytyrat e tyre dhe me bëhej qefi që së paku në këtë mosh të jenë të lumtur e t'i harrojnë lodhje që kishin kalu. Shpesh shkonin në fshat se kishin shtëpin dhe kishin kopshtinje me lloj lloj pemësh dhe shkonin të vilnin frutat. E kur shkonin atë ditë me pytnin se atë marrim disa sende të ju qojmë fshatarve që i kishim afer shtëpisë. Ju thoja që të merri çfarë të donin, se e dija që do jenë të gëzuar, të lumtur, të ndihmonin ndonjërin nga fshati. Kaluan edhe vitet dhe unë kisha mbushur të 30-at e 4 vite dhe akoma s'kisha gjetur personin e jetës. Dhe akoma në këto vite s'kisha pas me asnjërin punë. Para disa kohësh një furnizues i sendeve që shitja unë nisi të ketë një peshtrim ndryshe ndaj meje, sa që unë nisa ta daloja. Më shiqonte sa po unë i largoja sytë në ndonjëren anë dhe kur e ktheja e gjeja duke më veshtruar. Ishte tip pak si tërhjekun dhe fliste pak, por ishte shumë i pashëm dhe i rritur mbi mesataren, që me përshtatej se isha edhe unë me trup të gjatë, më shumë se shoqet e mia. Kur e gjeja që me vështronte, me hajgare i thoja, he, more, qfar ke në atë kokë që po me vështron të rkohen? Se mos ke ndonjë të msheft, i thoja, qeshej dhe ullë të kokën. Kaluan edhe një da kohë dhe shqiqimet tona po bëheshin gjithnjë e me shumë të drejtë për drejta, sa që ndëgjoheshin edhe frymarrjet e thella. Dhe një ditë kishte qëllu rasti kur isha krejt e vetem, që erdhi furnizuesi e liroi mallin nga furgoni i tij dhe unë e dallova që kishte zbarku të gjithin. Me njëherë dola afrova derën e dyqanit dhe i them që po shoh mbas kam mbetur në furgon ndonjë sent. Me duke që e kuptoj qëllimin tim dhe me mori për dorë dhe unë hipa në furgon, ku s'kishte sjedile, asnjë vetëm ishte shprazet, sepse kish hjekur që të kishte vend malli që me binte në dyqan. E mbylli derën dhe brenda ishte errësirë plot, edhe pse ishte ditë. Aty pastaj nisi derisa filloi hapat e para që të bënim dhe e di që në një moment mu duk brenda furgonit sikur kishte me mira zizilonja të cilat silleshin rrotull. Nuk ishte dhe aq e lehtë puna në fillim, derisa erdhi koha të përfundonte. Para se të përfundonte, edhe një herë i pash xixëllonjat në tër furgonin. E hapi derën dhe me busqeshje më thotë që s'ka mbetur ma asnjë sen në furgon. Kështu që shihemi deri ditën tjetër. Kështu nisi një shoqëri interesante në këto vite dhe akoma jemi në të njëjtin biznis. Ai më furnizon dërsa unë shes sendet që mi bëjnë dhe kështu që ndonjëherë edhe ndonjë send tjetër. Dërsa njeriu që më mundsoj të jem, kjo e kam marrë që të kujdesem me gjithë gruan e ti derisa të jenë, nëse ato më sollen në këtë biznes.
dhe mirçenie, kështu që dua të ju ndihmoj deri sa të jenë gjallë. I shihja që edhe ato ishin të lumtur se shoqëroheshin me prindit e mi, e ju kalonte dita më shpejt. Shiqus të nderuar, faleminderit që kaluat kohën me ne.